Më në fund, kalosja me flokë të kuqe është dukur. Ne u takuam përsëri, dështak. Ti mund ta kesh shpëtuar motrën tënde atëherë, po tani jo më. Në rregull, ju të dy do të merreni me atë. Eskar, ndalo të më një herë. Tashmë, Lordi Eskar, nuk ka më fare interes. Jo njerëzit, nuk do të jenë në gjendje të ndaloni planet tonë. Prit! Ndihesh mirë, djalosh? Kush je ti? Unë mendoj se tani nuk është koha. Si fillim e të fokusohemi që të mundim këta të dy. Qenke ti? Nuk është e mundur. Pra ju më njihni mua. Dhe gjithashtu ju dini që fuqit tuaja nuk janë asgjë krahasuar me të mijat. Ashtu që vraponi sa të doni o frikaca. Nuk mund ta besoj që je ti. Lucila, dikur ishte sundimtarja më e fuqishme të mbretërisë e rësirës. Por shikoje pak veten, ti dukesh si fëmijë. Le të shikojmë nëse këto fuqitë e tua mund të përballen me tonat. Qiel, ti u vonove shumë. Faktikisht je me të vërtet shumë e shpejt, Lu. Elsord, je mirë? Elsord, a je mirë? Plagët që ka marrë duken serioze. Por ti je? Atëherë, kush jeni ju të dy? Emri im është Lucila Sorsim, sundimtarja mbretërisë e Xtirës. Por Lu, shiko pak. Çfarë? Një demon po thua? Prit pak. Këta të dy më shpëtuan mua. Ha? Demonët të shpëtuan ty? Çfarë ju po kërkoni? Ua, sa i keq. Pas gjithë kësaj që unë shpëtova? Lu, qetëso, mos u shpërqendro kështu. Lucila ishte dikur sundimtarja mbretërisë e rësirës, por që ajo tradhtua nga lloji i saj.
Tani, ajo është në kërkim të demonëve që kërcënuan Elriosin, pra si të gjithë ju. Ne kemi dëgjuar shumë për grupin tuaj kërkimor. Ne mendojmë që është ide e mirë që t'ju bashkohemi, plus që ne kemi më shumë njohuri për demonët. Pra, çfarë mendoni ju rreth kësaj? A mund t'ju bashkohemi? Sigurisht që ata janë të nderuar. Nëse unë jam me ju, unë ju garantoj se asnjë dëm nuk do të keni. Ne duhet që të motër... Kjo nuk është diçka e mirë, ne duhet të kthehemi para se plagët e ti të bëhen edhe më keq. Ke të drejtë, ne do të flasim më shumë për atë. O jo, motër... Plagët e ti nuk ishin dhe ashket sa dukeshin. A i do të qohë së shpejti. Por shpresoj që Elesis do jetë mirë. Ti shqetësoj shumë për vëllain tim. Apo jo, Aisha? Ati po më tregon që ai fëmija aty ishte sundimtarja e mbretërisë së errësirës dhe tani ajo po lufton kundër demonëve bashkë me kupëmbajtësin e besuar. Oh, sa i keq! Unë po mundohem shumë që t'i ndaloj demonët që po shkon shumë larg, të rikthej balancën të dy errësirat. Dhe si ne mund t'ju besojmë juve? Ti je një demon gjithashtu. Jo. Ajo është botoi Elsordin. Pra mund të ketë siguri tek vetja. A është Elsordi mirë? Po, a i mund të ngrihet në çdo kohë. Elsordi më tha që këta të dy mundën demonët dhe shpëtuan atë gjithashtu. Unë isha aty vetëm sepse unë po ndiqja demonët. Komandanti demonëve Eskar dhe varësit e ti ishin aty. Eskar? Faktikisht, Eskar ishtë lideri ushtrisë demonëve. A i është një nga ta që rëmbyen priftëreshën. Unë nuk e di se çfarë ai po planifikon, por duke njohur atë nuk do t'jeti çka e mirë. Ne po flasim për rëmbimet me një fëmijë, sa qesharake që është. Atëherë, ti po thua se Eskar është pastër kësaj? Sulmi nga Hamel dhe që e ktheu babain tim në një demon. Ata janë duke përdorur vëllain tim për ta bërë këtë. Dhe tani Elesis? Kalorësja flokuqe që luftoj kundër Eskarit është akoma gjallë sa për djeni. Qfar? Me të vërtet e keni ju? Që të sol, ti e i sigurt. Aisha, ku ndodhem? Të tjerët janë poshtë, bashkë me demone që të shpëtuan ty. Ku është motra? Ne nuk tim akoma asgjë. Hej, mjaft bërë si debil. Bëu i fort. Elesis do t'jetë mirë. Ti e di se sa e fort është ajo. Ti duhet që të shqetësosh për veten tënde si fillim. A e kupton këtë? Duhet që të ngrihesh në këmbë. Nëse lëndohesh përsëri ashtu, kush do të shkojë që ta kërkojë Elesis? A nuk të thajë që të bëhesh i fort? Elesis. Ja. Nga plagët, edhe nëse bje nga një shkëm pra nuk di konta ajo si do që tjetë. Ajo, mund tjetë duke luftuar tani, që të mbush demonët pare se këta bësh, pra dhe ti gjithashtu. Unë do t'a bëj. Ti ke të drejtë, Aisha, motra ime do të jetë mirë.
Nëse do të qëndroja kështu, ajo me shumë siguri do të më qortonte mua. Ti the që të gjithë janë poshtë, apo jo? Le të bashkohemi pak edhe me ata. E po mirë. Unë kisha nevojë për pak ajër të pastër gjithsesi. Faleminderit, Aisha. Në fakt, asgjë. Pasi e skari u lërkua, unë djeva një energji nga kalorësit e kush nga poshkëmbit. Deri këtu unë mundem të tregoj me fuqit aktuale që kam. E po ne duhet të nxitojmë. Motra do të jetë mirë. Elsord! Elsord, a je më mirë? Në fakt po, jam më mirë tani. Lu dhe Siel, apo jo? Faleminderit për ndihmën që më dhatë më parë. Eskar ka rëmbyer priftëreshën dhe ai po planifikon diçka shumë të madhe. Motra ime provoi ta ndalonte atë. Ne duhet të mundim Eskarin që të shpëtojmë priftëreshën dhe kështu mund të marrim motrën time sërish. Ignia, na tregon neve se ku priftëresha u rëmbye. Ne do të shpëtojmë priftëreshën dhe të ndalojmë Eskarin. Në rregull, unë do t'i drejtoj. Luciela, ajo është askushi. Duke marrë më shumë antar të grupit tyre, nuk do të ndryshojnë ndonjë gjë. Ata nuk do munden të më ndalojnë mua tani. Ndërsa fshatarët rregullojnë ashensorin për në tempullin e zjarrit, ne erdhëm në burimet e nxehta për të trajtuar plagët tona. Tani le të shkojmë tashmë në tempullin e zjarrit. Herën tjetër në Elsord, Sulmi kundër demonëve, episodi 6, për dëshirat e tyre.